Inzeti dhe fundjava kanë shtuar pushuesit në Pogradec, 1500 shtretër të rezervuar dhe qindra shtëpi pritë se plot. Atje ndodhe tani korespondente jonë Doriela Acule. Doriela, të përshëndes, si duke të Pogradeci këtë fundjavë? Është plot me pushues që vinë nga Shqipëria dhe jo vetëm, i gjithë Pogradeci. Përgjatë vijës liqenore, si ku nërmund shiet edhe nga pamjet, pasmeje janë të shumë të pushuesit që kanë zgjedhur të kalojnë këtë fundjavë buz liqeni të Ohrit. Sigurisht të gjitha kapacitetet janë të rezervuara, janë 1500 shtretër që ofrojnë hotelet dhe bujtinat, e po ashtu qindra shtëpi pritse, të cilat janë rezervuar më herët, kryesisht nga familjar që zgjedhin të pushojnë në Pogradec. Duket se ky sezon vazhdon të jetë i mbarë për qytetin liqenor, ndryshe nga sa ndodhi një vit më parë kur të gjithë u vendosën në vështirësi, ndërkohë që tani nuk ka më vende. Një pjesë qëndrojnë buz liqenit e pjesa tjetër shëtit në freskinë e Pogradecit, por edhe në Tushemisht, Drilon, Lin, të gjitha atraksionet turistike të kësaj zone që ofrohen për pushuesit. Nga ana tjetër, edhe gjatë mbrëmjes janë të shumtë ata që shijojnë darkat e freskëta në liqenin e Pogradecit, e kjo ka krijuar edhe trafik në rrugë, pasi duket se mbi popullimi Pogradecit këtë verë sigurisht që reflektohet edhe në këtë pjesë të qytetit. Duket në fakt nga panorama që ju keni ofruar si grup xhirimi, Pogradeci ashtu si dhe gjatë stinës së dimrit ofron një traditë historike edhe gjatë sezonit veror. Unë falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Bregu Liqenor.